për të bërë këtë analizë të shkurtër, kam zotin Kreshnik Spahiu live në këtë çaste. Spahiu, mi mbrëma. Mi mbrëma. Atëherë, ty konkretisht tek disa nga ato pyetje që un kam përzgjedhur. Reforma në drejtësi është një vullnet, u shpreh kryeministri i Partisë Socialiste. Sot nuk ka më të pandëshkuar, pra pandëshkueshmëria ka marrë fund edhe për ata që janë në qeveri, tha, pra edhe për majorancën, për posë opozitës, dhe në fjallën e ti, latën kuptohet se këtë reformë, pra ka qënë një vendosmëri e socialistëve, kur u shprendër të tjera, besë u e ndoqët që pse më para nuk e bëri Amerika, por e bëri sot? Ramas sot shkojnë për disa mesajën pikërisht në New York, në një fushat të cilën aje e konsideron një sfit mave, poli në mënyrë të koduar përsa i përket një mesajë shumë gjatë, përsa i përket jo vetëm reformës, po dhe arrestimeve të fundit, duke për cilë mesajën jo thjesht dhe vetëm për emigrantët shqiptar në New York. Mendoj që mesajë ishte i dyfisht, dhe kryesisht ai e dha New York për ta dëgjuar Washingtonin. Që do të thotë, Rama i bëri qartë Shtetet e Bashkuara të Amerikës që ju jeni prezent edhe në Ballkan, po keni dështuar në disa partneritete me qeveritë e këtyre vendeve. Ju keni qenë në Shqipëri dhe më parë prej 34 vitesh, por nuk po realizoni dot atë ndarjet pushtetit si që realizohet tani, për faktin sepse këtu ka një dëvërtet madhe, që do të thot me të drejt më të ngrijet hipoteza, nëse sot do të ishte kryeministër demokrat, Sali Berisha, a do mundeshin Amerikanët të realizonin këtë reform dhe të kryeshin këto arrestime ndaj pushtetit të demokratëve, a do lejon të kryeministri Berisha që t'i arrestoj gjysma i qeverisë apo 10 deputet të ti, apo do i hapte luft prokurorisë e cila do kryente detyrën, si që ka ndodhur më parë. Mos harrojmë që janë shkarkuar disa prokuror, janë shkarkuar disa gjyqtarë gjykatës lartë, përfshirë dhe kryetarin e gjykatës lartë Zef Brozi, përfshir kryetar gjykatës kushtetuese, përfshir gjyqtar të gjykatës kushtetuese, pra disa drejtues të cilët kanë guxuar të krijojnë konfrontim me pushtetin, pra përplasje ligjore, apo të tentojnë që të ketë procedime ndaj pushtetit, dhe nuk e kanë realizuar dot. Pra mesazhi ishte i dyfisht. Pra sot ai ka dhënë një sfit për të thënë që jo vetëm SBA është pjesë e këtij suksesi, po është dhe Partia Socialiste. Dhe ngriti pyetjen që vlen 1 milion. Qofse në pushtet nuk do ishin socialistët, do ishte ky projekt dhe do ishin këto arrestime, sepse kjo prokurori ka qenë edhe më parë, këta prokuror kanë qenë edhe më parë. Pra, ky ishte mesazhi për sa i përket çështjes së reformës. Nga ana tjetër, po, dua të them që Edi Rama filloi fushatën nga New Yorku me dy sfida të mëdha, të cilën ai e konsideron si një sukses në raport me gjithë partitë e tjera politike. Cilat janë? Edi Rama mbajti premtimin dhe realizoi votën e emigrantëve duke i marr diasporën Sali Berishës, i cili nuk realizoi dhe mashtroi për 20 vite të drejtën e votës për emigrant. Me të mirat apo me të këqijat, socialistët arritën të njohin votën e 2 milion shqiptarve që jetojnë dhe punojnë jashtë Shqipërisë. Partia Demokratike, gjatë 16 viteve që ka qenë në pushtet, e ka premtuar dhe nuk e ka realizuar. Madje, nga ana tjetër, ai shkon pikërisht në New York, ku ka qenë gjithmonë bastioni i demokratëve, ku atje ka qenë organizata, gjithë organizatat antikomuniste, ku atje kanë qenë gjithë shoqatat e djatta, pra, atje ku është organizata Vatra dhe shumë tjera, dhe pikërisht aty, në Vatrën e bastionit ku ka pasur Berisha, pikërisht atje fillon fushatën për votën diasporës, dhe mos harrojmë që kjo nuk është e rastësishme, pra sepse
ky është një proces të cilën ai pasi i ka marrë në zgjedhjet lokale Tropojën, i ka marrë Kuksin, i ka marrë Shkodrën, i ka marrë Kamzën dhe Bathorën, pra i ka marrë gjithë veriun e Shqipërisë. E përmendi dhe sot Shkodrën, jo qëllimisht besoj. Ai të gjitha i ka përmendur sot qëllimisht. Dhe nuk janë të rastit që 10 pyetje janë drejtuar nga demokrat, po. Ish demokrat, ish themelus të PD-s dhe emigrant me origjinë nga Veriu, nga Shkodra, nga Tropoja, nga Malësia Madhe, nga Dukagjini, nga Lezhë. E vërtetë e bura rastin që 90% e tyre ishin verior. Pra Rama i mori bastionin e fundit Sali Berishës, që ishte diaspora, që ishin emigrantët. Shpreza e fundit që ishte për rotacion politik për Berishën apo për Metën, edhe ajo ka rënë dhe tashmë unë mendoj që Rama me një gur ka tentuar të vrasë tre zogj. Do e çoj Partinë Demokratike drejt një procesi në parlament që të mos e votoj paketën teknike ligjore për dokumentacionin e votës emigrantëve. Ktu do jemi dhe do provohet parashikimi im që demokratët duke parë që diaspora po shkon drejt një vote tërësisht socialiste vetmajt, demokratët do hezitojnë dhe do bëhen penges për të mos e lejuar që në 2025 emigrantët votojnë, sepse do i rritet dhe thellohet hendeku i diferencës me socialistëve dhe demokratëve. Demokratët nuk kanë asnjë shpresë që diaspora të jetë votë për ta, ose do jetë në një numër të papërfillshëm. Ndërkohë, Spaj, më bëri përshtypje. Ka marrë do t'i kërkoj votën. Ndërkohë që kur nisin, le të themi, ende nuk ka nisur zyrtarisht fushata, se mund t'i kishe bërë këto takime për kërkesën e votës, sepse nuk është thjesht nuk ka shkuar atje vetëm si kryetar i Partisë Socialiste, por është dhe kryeministër apo jo. Pra mund t'i bënte në momentin që niste zyrtarisht fushata, ndërkohë që i ka nisur më herët, le të themi, këto kërkesa ndaj diasporës për kërkimin e votës. Po, sepse kjo ka një logjik taktike. Unë vetë kam qenë i përfshirë në fushat elektorale dhe kam organizuar shumë tubime, madje edhe në New York, kam organizuar dy tubime të mëdhaj, besoj ju kujtohen, në Londër, në Bruxelles, në shumë qytete europiane. Çështja është që fushata në diaspor ka kosto kohore dhe duke qenë se është një kosto kohore shpenzim energjie dhe hapësire kohore për një kryeministër, ai paraprin për të mos e bërë këtë gjatë muajit fushatës elektorale. Pra e realizon fushatën diaspor para se të shkojnë fushatë elektorale me qëllim që fushatën elektorale ta shfrytëzoj për aty ku është thesi më i madh i votave, që është brenda në Shqipëri. Pra mendoj që ai do ta konsumoj tërësisht jashtë kufive të Shqipërisë. E para, e dyta, po ta vini re, Rama që në fillimet e ti dhe dirit është një lloj miksimi i ideologjisë internacionaliste me atë nacionaliste, që do të thotë njeri që formatohet si pas audiencës së ndryshme. Kur është në BE, Rama prezentohet si internacionalist, sepse është dhe pjesë internacionaliste socialiste. Kur është në diaspor, apo kur është në Shqipëri, ai vesh kostumin e nacionalistit, duke filluar nga fushata e 2013-s me përfaqësuesit si imazh të rilindjes dhe deri tek fushata kuqezi, plisa të tjerë e tjerë që ka marrë çdo element të patriotik dhe nacionalist për të tërhequr, pra maksimalizuar votën, dhe duke tërhequr po ta vësh re edhe vota nga krau i djathtë, të cilat Partia Demokratike me humbjen e kauzave të saj ka humbur bazamentin. Çfarë do të thotë ka humbur bazamentin? Demokratët përveç bastioneve si lokalitete, kanë humbur dhe shtresat që e themeluan. Socialistët i kanë marrë rinin, socialistët i kanë marrë studentët, socialistët i kanë marrë diasporën, socialistët i kanë marrë qytetet, socialistët i kanë marrë të përndjekurit politik, socialistët kanë marrë dhe ish pronarë. Pra, të gjitha këto 6 shtresa, të cilat krijuan Partinë Demokratike në themelimin e saj, tashmë nuk i përkasin më asaj partie.
i kanë shkuar me të majtën, kanë shkuar me e socialistët. Po, ka shkërmoqur në bazament temelet e veta. Dy pyetje, po shkurtimisht të tre minuta kemi, pra dhe duhet të jenë koncize edhe përgjigjet. Gjatë gjithë fjalimit të ti, duket sikur Shqipëria me Ramën ka nisur nga viti zero, e gjetëm Shqipërinë rrugëve, dhe tha dhe deklarata të tjera. Shiko, unë nuk mendoj që Shqipëria ka filluar në vitin 0, në vitin 2013. Për kundrazi, tashi, unë jam nga ata të cilët nuk mendoj që demokratët janë e keqja e këtij vendi, e shqiptarëve dhe socialistët janë e mirë. Nuk mendoj që demokratët janë djalli dhe socialistët janë enjë. Unë mendoj që qoftë demokratët, qoftë socialistët janë shqiptarë. Janë shqiptarë dhe nuk kanë një diferencë, qoftë ideologjike, qoftë karakteri, qoftë integriteti. Mendoj që aq sa janë të ndershëm demokratët, aq janë dhe socialistët, dhe anasjellta, aq sa janë të korruptuar demokratët, aq janë edhe socialistët, nuk kanë diferenca të mëdha. Pra, peshorja është kush vjen më shumë, kush vjen më pak, apo kush ka njerëz të ndershëm nga dy krahat në kategori. Çështja thelbësore është që këta sulmojnë politikisht kundërshtarët për gabimet e tyre. Unë mendoj që Partia Demokratike ka pas periudha të lavdishme, por dhe periudha të errta, të cilat nuk zhbohen dhe nuk riparohen dot më. Kush janë ato? Le të themi, çështja e pronës ka qenë një tradhti kombëtare dhe është një nga krimet më të rënda që është bërë ndaj interesave të kombit shqiptar dhe pasurive kombëtare. Pse? Se nuk ka qeverisje as socialiste, as fashiste, as naziste që e bën ligjin e demokratëve për mos kthimin e pronave të pronarëve apo shkatrimin e uzinave, fabrikave, trajtimin e tronës publike, nxjerrjen jashtë kontrollit të territorit dhe sigurisht që këto janë probleme. Okay. Duke mos mohuar edhe shumë arritjet demokratëve si çishte antarësimi NATO, futja në Schengen. Ka sfumuar, po thoni. Po, spaju dhe i pyetje tjetër, po shkurt lutem vetëm 30 sekonda. Rama tashmë ka dalë me sloganin: "Më votonin 2025-ën për Shqipërinë 2030." Por zgjedhjet e 2025-s janë 4 vjeçare, që do të kemi zgjedhjen 2029-ën. Pra, me këtë slogan ai kërkon dhe dy mandate tjera. Sepse një fitore e thellë e socialistëve në 2025-ën shkërmoq dhe shpërbën përfundimisht Partinë Demokratike të një Sali Berishe 81 vjeçar, i cili është me 5 dosje penale, i cili është 81 vjeç dhe në vitin 2029 nuk do jetë lider më i asaj partie dhe ajo parti do shkojë drejt shpërbërjes, duke krijuar një handikap shumë të madh për krijimin një opozite të re, e cila do ta ketë të pamundur, sado e fuqishme që të krijohet në vitin 2026-2027, që të krijojë rotacion politik në 2029. Pra, një sado që të ketë një forcë e re politike, nuk mund të vinë 2029 dhe të marrë 71 deputet, 51%. Pra, mund të forcohet dhe ty me 30-40 deputet. Po përsëri, pra, një fitore e thellë e socialistëve në 2029 është ura dhe trampolina që i garanton mandatin e 5 në 2029 në socialistë. Spaju, unë të falenderoj shumë për këtë analizë. Ishte kënaqësi. Faleminderit.